Bari ishte një djalë i thjeshtë dhe i varfër, i cili jetonte në një fshat të vogël në periferi të qytetit. Në moshën 20 vjeçare, ai kalonte ditën duke kullotur lopët të tij në fushat e gjelbra që shtriheshin afër autostradës. Bari ishte një djalë me shpirt të qetë dhe zemër të madhe, i cili ndjente kënaqësi në jetën e tij të thjeshtë, dhe pse shpesh i mungonin shumë nga gjërat që të tjerët i merrnin si të mirëqëna. Një pasdite vere, kur dielli po perëndonte dhe qielli ishte pikturuar me ngjyra të arta dhe portokalli, Bari po drejtonte lopët e tij për t'i çuar në shtëpi. Ndërsa po kalonte pranë autostradës, vuri re një makinë që lëvizte me shpejtësi të madhe. Instinktivisht ndjeu një shqetësim të brendshëm, si një prandjen që diçka e keqe po afronte. Dhe ashtu ndodhi. Mjeti papritmas humbi kontrollin, duke u përplasur fuqishëm me një barrierë anësore. Goditja ishte aq e fortë sa që makina u përmbys dhe përfundoi në mes të rrugës, duke u përfshirë në flakë të mëdha. Bari pa u menduar dy herë, la lopët dhe vrapoi drejt vendngjarjes. Zhurma e gumëzhinës së makinës dhe flakët që ngriheshin në ajër e tmerruan, pra ai nuk u ndal. Kur arriti afër makinës, pa një burrë të shtrirë pa jetë në vendin e shoferit dhe një grua që përpiqej të dilte nga makina me një foshnjë në krah. Bari e kuptoi se koha ishte e kufizuar dhe se çdo sekond kishte rëndësi. Flakët po përhapeshin me shpejtësi dhe ajri ishte i mbushur me tym të dendur. Bari nxori një shall nga qafa dhe mbuloi fytyrën për të mbrojtur nga tymi. Me një lëvizje të shpejtë, u përkul dhe arriti të marrë vajzën e vogël nga duart e nënës së saj, duke nxjerr nga makina që po digjej. Vajza qante me zë të lartë dhe zemra e Bari u coptua nga dhimbja për të. Ai e largoi vajzën nga vendi i qarjes dhe vendosi në një vend të sigurt larg flakëve. Por Bari nuk mund të largohej pa përpjekur të shpëtonte dhe nënën e vogëlushes. Ai u kthye përsëri te makina, ndërsa flakët ishin për edhe më të fuqishme. Me një përpjekje të fundit, Bari u përpoq të hapte derën e makinës për të nxjerr gruan, por para se të mund të bënte diçka më shumë, një shpërthim i fuqishëm ndodhi. Bari u hodh prapa nga fuqia e shpërthimit, duke përfunduar në tokë me trupin e përfshirë nga dhimbja dhe tymi. Ambulanca dhe zjarfiksit mbërritën pak minuta më vonë. Ata gjetën vajzën e vogël, e cila për fat të mirë ishte e paprekur, por Bari ishte i plagosur lehtë, por i mbuluar nga tymi dhe pluhuri. Ata e transportuan më një herë në spital, ku ai mori ndihmën e nevojshme mjekësore. Vajza e vogël ishte ende e traumatizuar, por mjekët e siguruan se ishte jashtë rrezikut. Pas disa ditësh në spital, Bari u shërua dhe u lirua për të shkuar në shtëpi. Ai u kthye në fshatin e tij, ku jeta vazhdoi si më parë. Megjithëse ai kishte bërë një akt heroik, nuk kërkoi asnjë shpërblim apo njohje. Ai u kthye te jeta e tij e thjesht, duke u kujdesur për lopët dhe familjen. Me kalimin e viteve, Bari u martua me një grua të mrekullueshme dhe pati një djalë. Ai mësoi djalit të tij vlerat e jetës së thjeshtë dhe të përkushtimit ndaj familjes, duke mbajtur gjithmonë në zemër kujtimet e asaj dite tragjike. Ndërkohë vajza e vogël e quajtur Ana u rrit në kujdesin e tezës së saj. Teza Anës ishte një grua e mirë e cila e donte atë si fëmijën e saj. Ajo i siguroi vajzës një jetë rehatshme dhe me mundësi të shumta. Ana pati një edukim të shkëlqyer, duke u diplomuar me nderime në juridik. Ajo filloi të punonte si avokate në një firmë të njohur ligjore në qytet, ku u bë e njohur për aftësitë e saj dhe përkushtimin ndaj drejtësisë. Por pavarësisht suksesit, Ana gjithmonë kishte një zbrastinë në zemër, një nevojë për të kuptuar dhe falendëruar personin që i kishte shpëtuar jetën kur ishte foshnjë. Pasi shumë vite kaluan, Ana vendosi të filloi kërkimet për Barin. Ajo kërkoi në të gjitha dokumentat dhe arkivat, por gjithçka që gjeti ishte një emër: Bari. Pas një informacion tjetër, kërkimi i saj u bë gjithnjë më i vështirë dhe shpresat për të gjetur heronjin fillojnë të shuhen. Megjithatë, Ana nuk hoqi dorë dhe vazhdoi kërkimin me gjithë zemër. Në firmën ligjore ku punonte, Ana u njoh me Sandrin, një roj sigurie i thjeshtë dhe i sinqertë. Sandri ishte një djalë i qetë që rrinte më shumë në punën e tij dhe nuk fliste shumë, por Ana ndjente një lloj ngrohtësie dhe sinqeriteti te ai. Ata shpesh bisedonin pas punës dhe Ana filloi të ndjente një lidhje të veçantë me të. Një natë kur Ana mbeti më gjatë në zyrë për të përfunduar disa dokumente, Sandri u ofrua për t'i ofruar një filxhan kafe. "Faleminderit Sandri, gjithmonë kujdesesh për të tjerët," tha Ana me një buzë qeshje të lodhur. "Nuk është asgjë Ana, thjesht dua të sigurohem që të gjithë janë mirë," ju përgjigj Sandri duke vështruar me sy të ngrohtë.
A i vuri re se Ana duke shqetësuar dhe i tha me një zë të kujdesshëm. A je mirë, duke si kur diçka të mundon. Ana heshte për një moment duke e vështruar filxhanin në duart e saj. Pastaj me një frymarrje të thellë, ajo filloi t'i tregonte Sandrit historinë e saj. Ndërsa fliste për aksidentin, për prindërit dhe për burrin që i shpëtoi jetën, lotët filluan t'i rrjedhin. Gjithmonë kam dashur të gjej dhe ta falenderoj, por nuk e di se ku është. E vetmja gjë që di është emri i tij, Bari. Sandra i dëgjoi me kujdes dhe sytë e tij filluan të mbusheshin me lotë. Pas një pauze të shkurtër, ai tha me një zë të dridhur: "Ana, unë e di kush është Bari. Është ai babai im. Ai ma ka treguar këtë histori shumë herë." Ana mbeti pa fjalë. Ndjeu një përzierje emocionesh që e përfshin të tërën. "Sandri, a je i sigurt?" pyeti ajo me zë të dridhur. "Po, Ana. Babai im është njeriu që të shpëtoi jetën atë natë. Ai gjithmonë e ka mbajtur këtë histori në zemër, por nuk e ka kërkuar kurrë asgjë në këmbë. Thjesht jeton në fshatin tonë duke u kujdesur për familjen dhe fermën. Ai është njëri thjesht, por zemra e tij është e madhe. Gjithmonë ka folur me shumë dashuri për atë që ndodhi atë natë, po kur nuk e ka kërkuar të një vajzën që shpëtoi. Ai thotë se thjesht ishte e drejtë për t'u bërë." Ana ndjeje përfshirë nga një përzierje emocionesh, lehtësim, falënderim dhe një ndjenjë thellë mirënjohje ndaj këtij njeriu që i kishte shpëtuar jetën. Ajo i kërkoi Sandrit ta çonte në fshatin e tij për të takuar Barin. Sandri pranoi më njëherë dhe së bashku nisën drejt fshatit të largët ku jetonte babai i tij. Ndërsa udhëtonin, Ana nuk mund të ndalte mendime dhe emocione. Kur më në fund bërritën në fshat, peisazhi i bukur i kodrave dhe fushave të gjelbra i dha një ndjesi qetësie. Aty ishte një botë tjetër. "Ai është aty brenda," i tha Sandri duke i treguar shtëpinë me një buzëqeshje të ngrohtë. Ana eci drejt shtëpisë me hapa të ngadalte të kujdesshëm. Zemra e rinte fort ndërsa afrohej te dera. Bari qëndronte në prag me një pamje të qetë dhe fytyrë të plakur nga vite dhe puna e rëndë. Ai kishte një shikim të ndershëm dhe të butë që reflektonte gjithë përvojat dhe sakrificat e tij. "Babi," tha Sandri me zë të butë, "kjo është Ana, vajza që shpëtove atë natë." Bari shikoi Anën me sy të mbushur me emocion. Ai u mbështet në derën e shtëpisë së tij dhe u duk sikur kohët e kaluara dhe kujtimet e asaj nate po i vërshonin ndërmend. "Ana," murmëriti ai duke u përpjekur të mbledh fjalët. "Nuk e mendoja se do të shija ndonjëherë përsëri." Ana, e cila mezi po përmbante lotët, ju afrua dhe përqafoi fort: "Ju më dhat jetën. Unë nuk di si mund t'ju falenderoj për atë që keni bërë për mua dhe për sakrificën tuaj." Bari e përqafoi me ngrohtësi duke ndjerë peshën e viteve që kishin kaluar. "Nuk kam bërë asgjë më shumë se sa duhet të bëja. Ishte detyra ime t'ju ndihmoja." Ky takim i veçantë u shoqërua me emocione të fuqishme dhe biseda të gjata. Ana dhe Bari kaluan shumë kohë së bashku duke folur për gjithçka që kishte ndodhur në jetën e tyre. Ana u njoh me gruan e Barit dhe me jetën e thjeshtë që ata kishin. Ajo ndjeu një lidhje të thellë me këtë familje. Një lidhje që nuk ishte të bënte vetëm me atë që kishte ndodhur, por edhe me shpirtin dhe zemrën e madhe të këtyre njerëzve. Gjatë këtyre vizitave, Ana dhe Sandri u afruan edhe më shumë me njëri tjetrin. Ajo ndjeu se Sandri kishte trashëguar jo vetëm fytyrën e babait, por edhe zemrën e tij. Kjo miqësi u shndërrua shpejt në diçka më të thellë. Një ditë teksa qëndronin pranë lumit që rrihte pranë fshatit, Sandri shprehu ndjenjat e tij Anës. Ana, e cila kishte ndjerë të njëjta ndjenja për Sandrin, pranoi me një buzëqeshje të butë dhe lotë në sy. Ata vendosën të fillonin një lidhje të re, të mbushur me dashuri dhe respekt të ndërsjellët. Me kalimin e kohës, Ana dhe Sandri u martuan dhe krijuan familjen e tyre. Ata ndërtuan një shtëpi të bukur afër asaj të prindërve të Sandrit, duke qëndruar gjithmonë pranë njëri tjetrit. Ana ishte e lumtur që më në fund kishte gjetur paqen që kërkonte për vite me radhë. Dhe kjo paqe erdhi nga njohja dhe falënderimi ndaj atij që i kishte dhënë mundësinë për të jetuar.